Një tjetër ngjarje e kësaj jave ishte dhe fushata sensibilizuese e disa deputetëve të Partisë Demokratike në Strasburg para Parlamentit Europian, por dhe takimet që ata kanë zhvilluar me eurodeputetët. Unë do të kem tani në lidhje të drejtë për drejtë deputetin e Partisë Demokratike, zotin Dashnor Sula. Zoti Sula, ju përshëndes, ju falenderoj shumë që komunikoni me A2 CNN. Ndoshta ajo nuk ishte shumë të përshtatshme, shpresoj që ta realizojmë. Gjithsesi, unë ju falenderoj për kohën tuaj. Në aspekt të televizionit tuaj dhe të gjithë rikëkuese, pa disponim jemi disponushëm. Shumë. Atere, për dy ditë ishit në Strasburg, ju dhe deputetët të tjerë të Partisë Demokratike. Çfarë arritët aty, zoti Sula? Tashmë që ktheheni, jeni të kënaqur me rezultatin? Una, si për atë që unë, çfarë dihet them, edhe jam më mirë se që prisja, edhe kam qenë skeptik për parë që të shkonim në takimin në Strasburg, duke patë për asyqe edhe Partinë Demokratike, dhe duke patë edhe opozitën për gjatë kësaj kohë që nuk ka pasë kontakte me ndërkombëtarët, me parlamentarë ndërkombëtarë, dhe po me organizat të tjera në Parlamentin Europian. Po, realisht, një grupi mandatuar nga guvernementarë për të demokratike duke filluar nga zonja Drabaku, zonja Vokshi, zoti Gjekmaka, zoti Noka, patën takim shumë të rëndësishme, edhe ka dhe rezultatët të cilët ka shumë rëndësi me njëra se si u informua dhe realitetit të cilët nuk është ajit i paraqit nga qeveria dhe nga organet shtetërore, në një kohë që ka një realitet tjetër të cilët e zbulon opozita dhe ja vend dispozicion e opozita edhe europarlamentarët dhe institucionet tjera të Parlamentit Europian. Mjafton të them disa 2-3 detaje të cilët mua më ka shenjuar, po të them në mënyrën informale në takimin, sepse u bërë protesta, u bërë një leje nga ora 11 deri në ora 1 për të bërë protesta nga ana e guvernamentit për Partinë para Parlamentit Europian, dhe sigurisht kishin marrë masë të ishte policia e Strasburgut, edhe shefi policisë të Strasburgut, ndoshta ishte i madhje, po një shef tjetër, po ishte sigurisht shefi policisë aty të rajonit. Dhe në një bisedë përpara se fillonte protesta, një ndër pyetjet që më bëri në diskutim ishte që ore, Shqipëria, sa është numri i popullsisë i banorëve, dhe të kam shpjeguar që në deri në vitin 90 ne ishim 4 milion, tani jemi 9-2 milion edhe pritet që të zbresim në 1 milion, nuk ka mundësi, nuk është e vërtet. Pra, dhe nuk është se ka informacione ka të sakta për Shqipërinë, ose në rastit tjetër, ishte për sa vërtet Sky, televizionin Sky, telefonën Sky dhe në chat në një kohë që dhe ka thyrë policia franceze, holandeze dhe belgjet të cili ka komunikuar dhe që ka bërë në gjithë Europën të vijen në dispozicion të organet drejtësisë. Dhe kur i shpjegoj një deputeti, kur i shpjegon parlamentarëve europian që ministra, kryetar bashkije, deputet, apo prokuror, apo gjyqtar, ka mbajtur telefonat të kriptuar të këtij programi, është pa mundur, është pa besueshme nga ana tyre, është pa shpjegueshme të si më të ngopit e gjitha. Në një kohë që ne kemi shpjeguar shumë saktë që politikan apo njerëz të tjerë të nivelit të larta i përdorin këto telefona për të lidhur me banda kriminale, për të kryer veprim korrupsion apo veprim kriminale. E kupton se çfarë realiteti të cilët tonë nuk e dinin dhe që u njohën. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Pastaj është njohur edhe për hapësirën e opozitës. Në një moment një shpjegim tjetër ka qenë për sa i përket vendimit gjykatës kryesuese, është pa shpjegueshme, është pa mundur, e pa konceptueshme nga ndërmëtarët që vendimi i gjykatës kryesuese të mos zbatohen nga parlamenti i Shqipërisë apo nga institucionet të cilët duhet të zbatojnë. Pra, shumë gjëra tjera të cilët ato nuk kanë patur këtë informacion. Pra, po ju them që ky informim ishte shumë i rëndësishëm dhe do duhet që nga ana e opozitës dhe veçanërisht në përgjithësi dhe në Partinë Demokratike dhe Shqipërisë do që pa tjetër të intensifikojnë takimet me ndërkombëtarët dhe institucionet ndërkombëtare edhe për fatë mirë edhe rikthimi me të drejtat të plota Partisë Demokratike në familjen e Partive Popullore Europiane do bëj të mundur që të kemi kontakte më të mëdha dhe për të informuar për realitetin që është në Shqipëri. Po, dhe pra, ju thjesht le të themi çfarë feedback u morët zoti Sula? Dakord, i that shqetësimet tuaja, i përmendët edhe këtu. Mund të kenë qenë edhe më shumë se kaq. Si u shprehen eurodeputetët? Bruna, kënë gjë parasysh, anë do t'jemi shumë sinqert me ju gjithë telekomunikacionit tuaj, nuk është sepse në moment ndërkombëtarët japin opinionin mbajshnime, shënojnë, dëgjojnë,
i bresojnë marrën dhe informacionet e tjera, dhe pastaj ka, por, ka rënsi shumë informacionit e cilët morën nga goja e përvajsive, nga goja e deputetve, nga e deputetve cilët ato t'i verifikoj shumë letësisht, dhe kjo shumë rëndësishme. Dhe edhe një ka batë kontakte vetëm me institucionet qeveritare apo me zyrtarët të shtetit të cilët kanë paraqitur thua si Shqipëria është një normalitet shumë i mirë në demokraci. Po të heqësh një paralele midis Parlamentit Europian dhe Parlamentit Shqiptar dhe të drejtët të cilët të respektohen, thashë, apo një zilliku që kishit policia e Strasburgut aty me mesia, me qasin, me deputetet apo me parlamentarët të cilët tregoj një zëndik, një pa arogancë, një kohë që këtu shikoj që arogancë këtu është ekstreme, me njërë si përdoret. Po, dhe tashme që i informuat, çfarë prisni që të ndodhë, zoti Sula? Unë ju thash, Bruno, që ka shumë rënsi që këto takimet do të identifikohet dhe të informacionet do të duhet pa tjetër dhe të vijet materialin në dispozicion. Kjo nuk zgjidhet asë me një orë, asë me një ditë, asë me një javë. Do të duhet që në ditë në vazhdim, pa diskutim në javë në vazhdim, sepse mos harro që do një peru kohë të ambientohen, apo të verifikohen, apo të kenë një qasje ndryshe pastaj dhe për, sepse të jeni sigur që ndërkombëtarët nuk e japin për një moment në datë orë edhe gjithçka, edhe feedbackun e tyre, që të jemi qartë për realitetin. Dhe kjo është, por rëndësishme është rruga për mua, është një rrugë me rëndësishme që ka nisur edhe që duhet vlerësuar maksimalisht edhe në vazhdimësi. Por unë po them jam i surprizuar, dhe i kënaqur jashtëzakonisht që për herë të parë, mos kaq kohë sepse kemi parasysh që 3 vite ka qenë në terr informativ ndërkombëtarët, në kontaktet me opozitën. Kjo ka qenë realitet i vërtetë për shkak të problemeve të mëdha që ka pas vetë Partia Demokratike në mbrëmje të opozitës. A ka munguar deri tani mbështetja ndërkombëtarëve për opozitën dhe shpresoni që në vazhdim ajo të ndryshojë? Bruna, do të jemi të qartë, edhe për shkak gabimeve tona, edhe për shkak problemeve tona, keni parasysh që ndërkombëtarët nuk i majnë sy dhe veshët vetëm tek Shqipëria, apo jo tek Partia Demokratike e opozita. Po. Që t'jemi qartë. Atëherë që kjo ka munguar dhe kjo është për shkak të vullnetit, të dobët, apo problemeve të cilën ne kemi pas si opozitë, por edhe të shfrytëzimit të kësaj situate nga ana e majoritetit, zotë Rama, të cilët e ka pasur fushën e lirë, ka lutur si ka dashur qefi dhe e ka paraqitur thotë se këtu është jeton në një realitet të një kopshme trëndafila. Është ajo e famshme shprehje që përdorin italianët, që po të hapësh kapanxhën një varri si Shqipëria që ishte para vitit 90, plaste aroma e keqeve dhe kundërbonte erë të keqe dhe kështu është realiteti i Shqipërisë. Dhe pra ne do duhet që ne gjithë të shfrytëzojmë të gjithë hapësirat pa deformuar asgjë, nga realiteti, nga vërteta, dhe pa përdorur këtë për interes të opozitës në kuptimin politikisht ekstremisht, absolutisht.